Një grup të rinj ka organizuar një protestë paqësore para selisë së Euleksit në fushë Kosovë, ku po qëndron ish presidenti Hashim Thaçi. Protestuesit mbajnë pankarta me mesazhe si liri për çlirimtarët dhe drejtësi jo politik. Ndërkohë, tek selia e Euleksit në fushë Kosovë, Thaçi ka pritur vizita nga vëllezërit e tij, ndërsa aktualisht bashkëshortja e tij, Lumie Thaçi, është brenda për të qëndruar me të, ndërsa gjykata speciale i dha dje leje ish presidentit Thaçi të vizitojë varrin e babait të tij, i cili ndroi jetë të dielën. Kjo vizitë e Thaçit vjen pas atij një herë Kjo vizitë e Thaçit vjen pasi atij një herë nuk u lejua të merrte pjesë në varrimin e babait të tij, që u varros të martën. Kjo solli kundërshti të mëdha, jo vetëm brenda Kosovës, por edhe jashtë saj ndaj gjykatës speciale